faleminderit që më nderove këtu në shtëpizën time modeste. Në fakt juve jeni edhe ministreja e parë femër, po themi e Ministrisë së Mbrojtjes. Është kështu? Është kështu po. Ju bën krenare kjo gjë? Jo, mu më besoj që krenare më bën fakti që unë bëj punë të mira dhe diti bëj ato me profesionalizëm dhe seriozitet. Shumë njerëz janë ulur në karrige që ndoshta nuk i kanë merituar dhe ndoshta janë ndier krenar për këtë, po të qenit krenar shumë më shumë se sa të ulësh në një karrige. Si e priti familja juaj kur ju ja komunikuat këtë lajm? Ishte një surprizë, nuk mund të them vetëm e këndshme, sepse në momentin e parë mendja të shkon tek vështirësitë e punës dhe sigurisht që kush njerëzit që të duan më shumë janë gjithmonë brenda mureve të familjes. Dhe kjo e bëri familjen time më të ngurtë për të qenë entuziast në momentin e parë. Duke thënë po pse ky portofol, i vështirë, ti grua, deri më sot e kanë bërë vetëm burra, pavarësisht se ata që më njohin më mirë ose që njohin më mirë mimin janë prapë brenda mureve të shtëpisë. Pastaj gjërat rrjedhin, ngjarja zëngjarjen ka dialektikën e saj, çdo gjë, kështu që momenti i parë sigurisht është një moment sa entuziast, aq edhe i përgjeshëm, dikë e shtang, dikë e surprizon shumë, dikë e entuziazmon shumë, dikë e xhelozon shumë. Por okay, kjo është pjesë e këtij procesi dhe duhet marr kështu siç vjen. Pastaj e rëndësishme është e nesërmja. Si ti fillon të bësh, të përmbushësh një detyrë e cila është një detyrë e rëndësishme dhe ripërsëris, jo gjithkush e ka mundësinë dhe fatin për ta demonstruar që mund ta bëj këtë gjë. Juve jeni një nga gratë më të bukura që ka njohur politika shqiptare, kështu që unë ju komplimentoj për këtë pjesë. Megjithatë, a ka qenë ndonjëherë bukuria ndoshta disfavorizuese apo penalizuese në ndonjë moment? Nuk di të them, jo për mua, jo në rastin tim. Sigurisht që forma duhet të shkojë me përmbajtjen. Në disa shoqëri njëra prelevon tjetrën, në disa shoqëri të tjera është e kundërta. Besoj që në rastin tim unë kam lënë pak vend për të pasur superioritet apo për të pasur pik plus për shkak të konsideruarit, ashtu si ju e thoni, një vajzë apo një grua e pashme. Nuk e di nëse jam, por me që ju po e konstatoni këtë gjë. Por, absolutisht. Por, gjëja që unë dua të them është që nëse ti dallon jo për këtë arsye, por për arsye të tjera, gjatë gjithë jetës tënde, karrierës tënde, shkollimit tënd, mbetet pak hapësirë që kjo gjë të ndihmoj apo të disfavorizoj. Po kjo do të thotë që nuk keni patur asnjë rast të gjatë jetës tuaj që mund t'ju kenë shqetësuar komentet në lidhje me pamjen e jashtme apo ndoshta të ketë qenë fokusi tek pamja e jashtme. Jo, po dhe nëse ka qenë ka qenë shumë. Edhe në takime të ndryshme. Dhe nëse ka qenë shumë periferike, shumë periferike. Ndoshta sepse unë në karakter jam e formuar në atë mënyrë që lë pak vend për të pasur komente apo gjykime apo paragjykime që kanë lidhje me paraqitjen time fizike ose me pamjen time fizike. Jo, pastaj shikoni, unë person publik jam bërë në një moshë mature dhe fillon edhe zvoglohet mundësia për të pasur komente nga mjedisi. Sepse komendet përgjithsisht tentojnë të jenë kur t'je në një moshë akoma të re, fragile, kur sigurisht pamja jote jashme është më shumë do me thënë se sa përmbajtja, se raportet gjatë rritjes fillojnë e ndryshojnë. Pamja jashme zvoglohet gjithmonë më tepër si një element i domosdoshëm dhe i nevojshëm për të pasur karrierë dhe ajo që ka ti prodhon për ditë, eksperienca jote, ekspertiza, janë ato që dominojnë për të pasur në fund të ditë sukses në një pozicion apo në një punë si kjo që unë bëj sot. Unë jam shumë kurioze të di si e vendosni për shumë se çfarë do të vishni në një takim shumë të rëndësishëm që ju mund të keni apo një mbledhje. Ditët e mia janë të gjitha shumë të rëndësishme.
përgjithsisht takimet janë ka nevojë për një seriozitet të caktuar. Kështu që nuk ka ditë kur unë mund t'i lejoj vetes të vishem më casual nëse që kjo është një ditë pune. Kështu që janë të gjitha vizë, të gjitha njësoj, nuk ka ditë të rëndësishme dhe ditë më pak të rëndësishme. Ditët për një ministër janë të gjitha të rëndësishme. Keni dikë që kujdeset për veshjet tuaja apo për lukun tuaj? Apo e merrni vetë në dorë frerët edhe? Unë kam marrë vetë në dorë frerët e jetës time shumë herët, kështu që nuk besoj që tani që jam në fund të gjërave të kem nevojë për një asistencë të tillë. Pastaj është edhe në natyrë, është përgjithsisht unë jam një grua sportive, kështu që megjithëse mund të mos besohet kjo që them, por i kushtoj relativisht pak kohë lukut tim në përgjithësi, duke përfshirë këtu edhe mënyrën se si vishem. Ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi për pjesën e dytë të intervistës. Cila ka qenë sakrifica më e madhe që të është dashur të bësh për hir të profesionit? Largimi me orë të zgjatura nga familja. Do të vazhdoj të mbetet një peng në thonjza i cili do të më shoqëroj. Kam dashur të jem shumë më prezent në familje, me gjithë që jam munduar që në ato momente apo orë që kam qënë, intensitetit prezencës të mbushte edhe mungesat në familje. Se dikush mund të jetë prezent në familje, por nuk është prezent, mund fizikisht, por ndërkohë nuk është prezent. Nësa dikush mund të jetë shumë pak, po mund të bëj shumë gjëra dhe dashuria me cilën e transmeton prezencën apo le të themi përkushtimin që dikush ka në familje ka intensitete të ndryshme, ka valenca të ndryshme, ka vlera të ndryshme. Unë shpresoj shumë që ta kem bërë këtë gjë, madje mirë. Nuk ka asnjë prind perfekt, po sigurisht ka ndofta produkt perfekt të prindërve. Dhe unë shpresoj shumë që, dhe besoj akoma fort që mënyra se si unë e kam mbajtur fort familjen prej 30 vjetësh. Dhe djali që kam rritur i kanë shërbyer mirëqenies familjes time, po ajsa i do t'i shërbejnë edhe mirëqenies shoqërisë në përgjithësi. Sepse në fund të ditës mundi sakrifica e prindërve për të rritur fëmijë të denjë është i kalon muret e familjes. Të rrit një qytetar të denjë, jo vetëm për të plotësuar nevoja, dëshira, dashurit që ti ke brenda familjes, po për t'ia bërë këtë dhe shoqërisë më të lehtë. Edhe unë, deri më sot, të paktën, besoj që këtë gjë e kam kryer mirë. Po nëse flasim pak me sigurt, nëse koha do të kthehej pas, do të ndryshonit ndonjë gjë? Unë e kam thënë dhe në të intervistat të tjera, ndofta një sigurt do të kësha bërë ndryshe. Unë të kërë dashur të bëja më shumë se një fëmi dhe nuk kam mundur. Dhe më shkurthe më shumë se një, këto do t'ishtë më shumë se 2-3 apo dhe më shumë se kaq. Jam e bindur që fëmijët janë absolutisht gjëja më jashtëzakonshme, hyjnore që mund t'i ndodhi, që mund t'ketë, që mund t'ndodhë njëtë me njëri, aqë më shumë të një nëne. Ky mbet mbas është i vetmi peng. Të tjerat besoj që i kam bërë mirë dhe i kam realizuar madje disa herë përtej pritshmërive të mia. Mimi si mami, ka qenë rrept, ka qenë një shoqe për fëmijët. Edhe. Është mimi si mami. Është edhe rrept edhe shoqe. Sigurisht që momentet të bukura politika duhet të ketë shumë apo jo. Nuk e di. Se nuk duam ta shohim as të zezë. Jo, nuk është e zezë. Jo, politika ka momente të një intensiteti të caktuar, e cila të mban në tonus, të mban me mendje të freskët, të mban të gatshëm për të përgjigjur, të mban në formë për të bërë shumë gjëra në njësinë e kohës. Të gjitha këto e bëjnë interesante dhe intriguese politikën, por ajo çka unë besoj që e bën akoma më të zhdërvjellët, më pozitive, është fakti që ti shikon të realizuar disa gjëra për shkak të politikës që ti ndjek. Gjëra të mira për qytetin, gjëra të mira për shoqërinë, gjëra të mira mase për lagjen, gjëra të mira edhe për njerëz dhe individ të caktuar. Dhe
kjo është përkthelja më e madhe e Sedrës dhe kjo është bukuria e politikës. Keni një shembull konkret që ju vete keni përjetuar si moment të bukur në politikë, personalisht? Personalisht kam pasur më shumë se sa një. Patyshim 15 vjet janë shumë për të mos janë shumë vite për të mos pasur gjëra kulme pozitive, entuziaste të po ku do të veçanit? Të marrit me politikë. Rikon, unë tentoj të mos mere me gjëra shumë të mëdha, të mere me gjëra të vogla po konkrete. Për shumull, më është dhe mundësia të mund të shpëtoj disa jetë njerëzish, duke të marrë me politikë. Dhe kjo është gjëja që më ngazlen më shumë se çdo gjë tjetër. Sepse kur kam parë, pa shpresën në sytë e nënave të këtyre fëmijëve dhe pastaj kam parë shpresën e rilindur për shkak të shpëtimit të jetës së këtyre nënave, besoj që kjo është dhurata më e madhe që një krijesë humane mund të marrë nga një tjetër krijesë humane. Këto politikat e mëdhaja, unë në fakt ja lë politikës madhe. Sigurisht unë merrem me gjëra të mëdha dhe të rëndësishme, po ashtu si merrem edhe me gjëra të vogla të prekshme që ma ngazëllejnë ditën dhe jetën dhe më bëjnë shpeshherë të kapërcej edhe unë momentet e mia të dobësisë, të zhgënjimit, të mërzitjes, sepse mendoj që kam akoma mundësi për të dhënë për shoqërinë shqiptare dhe për të falur shpresë për shumë veta. Ditën që do të kuptoj që nuk do të jem e njeriu i duhur për të qenë pjesë e kësaj që quhet politika shqiptare, ju siguroj që nuk do të pres që këtë ma thot dikush tjetër. Shpresoj shumë që do ta kem kuptuar me kohë vetë dhe do të largohem vetë nga kjo punë pa bezdisur askënd.